Këto ishin të gjitha ngjarjet e javës nderuar shikues. Mirpres pa humbur kohë ministren Mirela Kumbaro. Zonja Kumbaro, shumë faleminderit që jeni në studio. Faleminderit dhe shumë kënaqësi. Faleminderit për ftesën. Ne jemi në mes shtatorit, diçka më tepër se mesi i shtatorit, por që përsëri nuk është se i është në fund sezonit turistik, edhe pse gushti është ai që shënjon pikun. Me një pyetje në makro, si ishte ky sezon për Shqipërinë? Ta ndajmë që ishte sezoni veror, dhe jemi duke folur për sezoni veror. E theksova dhe në fillim. Pa tjetër që deri në fund të gushtit kemi gjithë arsye ta konsiderojmë një sezon veror shumë të suksesshëm. Dhe përgjithsisht unë nuk bie tek ai kurthi që ri vetëm tek shifrat, por edhe shifrat janë një ndër indikatorët. Nëse gushti u mbyll me 8.5 milion vizitorë, që e shprehur në përqindje krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit kaluar, pra flas për janar gusht 2023, janar gusht 2024, kemi rreth 20% më shumë vizitorë të huaj. Pra, e theksojmë vizitorë të huaj, sepse e kemi të vështirë për momentin të llogarisim atë që quhet turizmi vendas, por që është një tjetër fluks i jo vetëm i banorëve që jetojnë në Republikën e Shqipërisë si rezident, por edhe shumë shqiptarëve tjerë që ndonë se mund t'jenë rezident, pra me vend qëndrim, me punë në shtetet tjera, kur futen në territorin e Shqipërisë, futen me pasaportë shqiptare, ata ne nuk i llogarisim dot në këtë. Sepse kriterin që kemi zgjedhur, sepse është më lehtë i matshëm, është që vizitorët që hyjnë në sistemin TIMS nga të gjitha pikat e kufirit Shqipërisë, me një pasaportë të huaj, i llogarisim si vizitor turist të huaj. Kjo edhe në përputhje me përkufizimin organizatës botërore të turizmit, që vizitor turist quhet çdo individ i cili nuk qëndron, nuk është rezident në Shqipëri, dhe apo në një vend tjetër, por është rezident diku tjetër dhe hyn në territor, qoftë edhe për një ditë, qoftë edhe për një natë, që do thotë është konsumator, që nga karburanti deri ke hotelet, që nga ushqimi deri ke produktet e tjera, pavarësisht arsyesh për cilën ai vjen, biznes, studime, kirurgji estetike, për të takuar familjarët, për të shkuar në plazh, apo dhe për të vizituar sitet kulturore. Pra, në këtë mënyrë jepet, jemi në linje dhe për përgjigjen se si është ky numërimi që ai shumë lakohet, numërimi famshëm për turistët, që pse quhet turist dikush që hyn dhe kalon thjesht rinasin. Shiko, në qoftë se ai hyn në Maurinë dhe konsumon gjatë gjithë kësaj rruge, ai ka konsumuar produkte shqiptare. Pra, është konsumatori huaj. E para, e dyta, sistemi TIMS është mënyra më e pagabushme e për llogaritjes, sepse atje çdo gjë është elektronike dhe ne llogarisim kollaj. Dhe është po ky sistem që na ndihmon edhe të përcaktojmë prejardhjen, prej ngavin, edhe të përcaktojmë moshën, edhe të përcaktojmë nëse ka ardhur disa herë apo vjen për herë të parë. Dhe sigurisht krahas saj është gjithë sistemi i statistikave të Instatit, të cilat vetëm se nëse ne i nxjerrim numrin e vizitorëve tuaj ditët e para të muajit pasardhës, Instati ka një tjetër metodologji dhe fut edhe për llogaritje tjera, siç është net qëndrimet, siç janë preferencat për të bërë turizëm në mal apo në fushë, sepse ata veprojnë pastaj me kampione sondazhesh. Është qartë. Megjithatë, nuk dua të përqendrohem vetëm tek vera, sepse vijon sezoni, edhe pse jo gjithmonë veror, deri në fund vitit, Shqipëria parashikon që të ketë 13 milion turist. Ku e keni lexuar? Si duhet lexuar kjo shifër? Të paktën kjo është ajo që lakohet. E pra, po prandaj po them se un flas për shifrat të cilat i kemi të përllogaritshme. Në 6 muajt e parë të vitit 2024 që jemi në proces, nga tur operatorët privat, nga sektori privat, të cilët kanë një tjetër instrument, që janë rezervimet, kontratat e lidhura, dhe gjithashtu dhe numri i vizitorëve që hynë në Shqipërinë janar, në shkurt, në mars, në prill. Të gjitha këto, shifra, krahasuar me vitin e kaluar, flisnin për një rritje në sektor të ndryshëm, midis 20% më shumë, 30% më shumë, 20% më shumë. Pra, midis sektorit të hotelerisë, të konsumit të restoranteve, të konsumit të produkteve që shoqërojmë përgjithsisht sezonin turistik, siç mund të jenë kafja, alkooli, të cilat maten edhe nga akciza. Dhe këto për llogaritje, në një farë mënyre, folën për një pritshmëri, po jo për një objektiv. Edhe ju kur më keni pyetur në emisione të tjera, sa prisni? Kam thënë gjithmonë, nuk dua të flas sepse nuk është objektiv dhe nuk e llogarisim dot.
ajo që neve duhet masim dhe për t'ju rikthyer pyetjes tuaj të parë, ishte i suksesshëm? Po, ishte i suksesshëm sepse provuam që ishte sërish një sezon i sigurt, sepse provuam që të gjitha komentet e turistëve, qoftë edhe në rrjetet sociale, flisnin për një le të themi perceptim dhe për produkte të kënaqshme. Pra, patëm numrin më të ulët të aksidenteve. Patëm zero aksidentet që të vinin nga pakujdesia apo nga mungesa e sistemit sigurisë në përplashe. Të gjitha këto flasin pikërisht për një sezon të suksesshëm, siç e dëshmojnë jo ne të dyja, por media ndërkombëtare dhe rrjetet sociale. Megjithatë, kur flasim për turistët, pashmangshmërisht flasim edhe për të ardhurat, sikurse përmendët që dikush që kalon edhe kufirin konsumon produkte që do të thotë kjo përkthehet edhe në të ardhur. Por raporti si qëndron? Më shumë turist, por jo më shumë të ardhur apo si? Në fakt kemi edhe më shumë të ardhur. Nëse për të njëjtën periudhë, por rike 6 mujori i parë, sepse këtë informacionin për të ardhurat ne na jep Banka e Shqipërisë, e cila tregon që janar qershor 2023 të hyrat nga turizmi në ekonominë shqiptare ishin 1.5 miliard euro. Ndërsa për të njëjtën periudhë, për të njëjtin 6 mujor, në 2024 jemi në 2 miliard euro. Dhe po të bëjmë një, se që të kuptojmë këto duhet të hapim pak si thua grafikun, të shkojmë në vitin 2022-2023. Viti 2022 u mbyll me 2.2 miliard euro të hyra në ekonominë shqiptare nga turizmi. Viti 2023 u mbyll me 4.2 miliard euro të hyra. Ndërkohë që në 6 muajt e parë të këtij viti jemi me rritje nga 1.5 në 2 miliard euro. Pra, të presim kur të mbarojnë të gjitha bilancet, por deri tani të gjitha bilancet, qoftë ato ekonomike, qoftë hyrjet e turistëve tuaj dhe qoftë ardhurat në sistemin e tatimeve dhe të doganave, janë të gjitha në trend rritës. Pra, nëse duam ta shohim në terma ekonomik edhe financiar, jemi në rritje, nëse duam ta shohim në terma të tjerë që janë më të lidhur me territorin, siç janë shifrat, siç janë siguria, siç janë vizitat për shembull në sitet e trashëgimisë kulturore. Vetëm kalane e Gjirokastrës në 6 muajt e parë kanë hyrë 200 mijë vizitorë. Në Kalan, nuk po them në qytet, se qyteti të këtij viti. Në qytet ka shumë më tepër sepse jo të gjithë ata që shkojnë në Kala, jo të gjithë ata që shkojnë në Gjirokastër shkojnë edhe në Kala. Prandaj duke i bashkuar gjitha këto të dhëna, sigurisht kemi gjithashtu syet flasim për një sezon veror të suksesshëm. Por ju keni përmendur për një kalim drejt një turizmi elitar, apo jo? Deri në vitin 2030, i cili është vënë edhe pragu, përmendet shpesh edhe nga kryeministri. Çfarë ndryshime konkrete po bëhen për të tërhequr këtë treg? Dhe në fakt, tu kam dhe një pyetje tjetër se si do të ndikojë kjo tek turisti mesatar apo turisti i varfër që viziton sot Shqipërinë, nëse flasim për turista elitar? Të ndajmë turistin e huaj nga le të themi turistët shqiptar dhëndës. Sigurisht nuk ka një formul magjike, por është e qartë që ne nuk jemi për ekstreme. Pra nuk duam ta kthejm Shqipërinë në një destinacion vetëm të turizmit elitar. Jo aq duke, nëse mund të shprehem kështu, duke menduar për së pari për turistët nën mesatar të huaj. Por sepse ne politikat e shtetit dhe roli regulator është pikërisht për të gjetur ekuilibrin midis interesit publik, që është publiku shqiptar, ku kemi edhe shtresat më të ulta dhe shtresat mesme dhe ata të cilët mund t'i lejojmë vetes një turizëm më të shtrenjtë. Dhe kur flasim për turizmin e huaj, ne na duhet të tërheqim patjetër turizmin elitar. Jo se turizmi i mesëm nuk ka vend të përkundrazi, por turisti elitar paguan më shumë, qëndron më gjatë. Dhe kjo është një ardhur më rëndësishme në ekonominë shqiptare dhe që shkon në interes të gjithë sektorit të biznesit shqiptar. Sjell të ardhura më të larta në shtet dhe përpasoj shërbime më të mira. E le të themi që e drejta është diku në mes. Për turizmin vendas, patjetër ne i kemi dhe do të ruajmë destinacionet e turizmit të konsumit mesatar, por nga ana tjetër ne nuk mund të përballojmë në Shqipëri turizëm masiv të huaj të varfër, jo, se s'bëhet fjalë, por edhe të turistit mesatar masiv, i cili na kushton më shumë për mirëmbajtje, të paktën në terma të mirëmbajtjes ose të menaxhimit të mbetjeve, të trafikut, të ndotjes së mjedisit, të ajrit, sesa na duhen
një numër i arsyeshëm turistësh, por që paguajnë më shumë për natë dhe qëndrojnë më gjatë si në qëndrime. Cili është interesi? Interesi është që Shqipëria është një vend i vogël, nuk ka territore pafund. Dhe ne, si që kemi prioritet turizmi, kemi po aq prioritet mjedisin. Shqipëria e zonave të mbrojtura, nuk mund të përballoj miliona e miliona në një si të vogël si që është për shumë po them syri i kaltër. E qartë, e qartë. Do ju pyes edhe më konkretisht, por shumë turist tërhiqen nga bukurit natyrore të Shqipërisë. Dhe turistët janë një gjë, mjedisi është një gjë tjetër, si kurse e përmend, por që të dy shkojnë bashkë. Si mund të balancohet nevoja për zhvillimin e turizmit në rritje me ruajtjen e mjedisit, dhe këtu kam parasysh më tepër veçanërisht në ekosistemet e brishta. Po, patjetër, domethënë është një fenomen në cilin vendet tjera e kanë kaluar para nesh dhe po e kalojnë sot. Pra, sot ne dëgjojmë gjithmonë shumë destinacione të mbi populluara nga turistët, për të cilat ka një reagim dhe masa frenuese. Nuk kam parë ende një model të suksesshëm në Venecia, që është një lagunë, e cila është ndoshta nga destinacionet më të populluara, shumë të vogla dhe në disproporcion me numrin e turistëve, u vu një taks për hyrjen në Venecia, por nuk tregoj që kishte reduktim. Ka për shembull një tjetër sit natyror në Francë, në të cilën është vendosur rezervimi online. Unë besoj që ne do të shkojmë drejt saj. Në kuptimin që ti, në qoftë se mbrin një numër të caktuar vizitorësh në ditë, e bllokon dhe nuk lejon më tjerë. Do krijoj kjo pak kënaqësi ke turistët dhe vizitorët? Po, mund të krijoj. Por do të japim prioritet mbrojtjes mjedisit. Syri i kaltër, para 3 vjetësh, ne bëm një ndërhyrje rikualifikuese dhe ndaluam qarkullimin e makinave, autobusve, furgonave brenda sit. Kjo është arsyeja, pati shumë pakënaqësi. Pati pakënaqësi sepse rruga nga pika e hyrjes deri në syrin e kaltër është relativisht e gjatë, sidomos kur është 40 gradë, është 1.4 kilometra dhe jo të gjithë e bëjnë dot me këmbë. Dhe u, le të themi, u ofruan shërbime të tjera me biçikletë, pra që janë më mjedisore me mjedisin, një tren i vogël që merr një numër të caktuar dhe i sjell mbrapsht. Pra, ja ku janë mënyrat për ta balancuar, po ne nuk mund ta lëmë syrin e kaltër të dyndet nga njerëz të cilët siç dynden me makinë, dynden edhe tek ai pellgu i syrit të kaltër ku është burimi. Ku sot tek kësaj vite lumi i shalës, ose edhe lumi i shalës ka mbi shalës turistësh dhe si ndikon kjo te mjedisi. Shumë faleminderit që ma përmendët, por edhe kjo ka të bëjë edhe me një punë shumë të madhe komunikimi që ne përpiqemi ta bëjmë vetë, përpiqemi ta bëjmë përmes jush, dhe lumi i shalës gjithashtu këtë vit ka pasur kontroll më të mirë. Deri vjet, të gjithë operatorët që sillnin turist në lumin e shalës, ishin operator ujor, po quaj ujor, në ligj quhen operator turistik detar, të palicencuar, të paqertifikuar, dhe nuk ishte më shumë, sigurisht është çështja e mbrojtjes së lumit të shalës si një park natyror, por edhe çështja e sigurisë së vizitorëve. Ne kemi pasur në 2023, nëse ju kujtohet, le të themi, një problematik dhe shumë debate me operatorët në liqenin e Komanit, sepse i ndaluam të qarkullonin. Dhe në fillim të këtij viti kemi pasur takime të shpeshta, ata kanë filluar të formalizohen, të certifikojnë mjetet e tyre motorike dhe për pasojë të jenë dhe më të kontrollueshëm. Kemi forcuar prezencën e policisë në terren dhe kishim një sezon shumë më të mirë në ato zona se sa viti i kaluar. Nuk ka formulë magjike, ka ndjekje në dita me ditë. Dhe ne jemi tërkohën në vëzhgim të çdo sezoni, i cili një sezon nuk i ngjan tjetrit. Jemi gati për të bërë ndryshime të reja në menaxhimin e plazheve, për të njëjtën arsye. Do t'i flasim edhe ato, por kur ju përmenda pak më parë 2013-ën, duhet ju pyesni në një tjetër këndvështrim. Turizmi në Shqipëri, por nga ana tjetër edhe zotimi apo objektivi vendosur për të qenë lider në turizmin ballkanik deri në 2030-ën. Për të folur me këmbë në tokë, sa gjasa ka kjo që realisht arrihet? Potenciali është Ministria e Turizmit dhe Mjedisit, që prej një viti ka filluar punën për përgatitjen e një strategjie të re të turizmit, të cilën do ta bëjmë publike në dhe do ta hedhim për konsultim publik në javën që vjen, besoj në fillim të tetorit. Një strategji e cila nuk është thjesht, se nganjëherë kjo fjala strategji në përfytyrimin kolektiv shoqërohet me
me letra, me ujë, me fjalë. Është një strategji në cilën kemi studiuar shumë mirë sistemin fiskal, investimet që po bëhen, potencialin që ka Shqipëria, të dhënat që kemi nga brenda, po dhe të dhënat që kemi nga burime ndërkombëtare të databazave të ndryshme ndërkombëtare. Dhe me këtë strategji, ne po bëjmë një projeksion se si dhe sa do të jenë turistët në vijim, cili duhet jetë roli agjencive të ndryshme. Turizmi nuk është diçka që bëhet nga ministri. Roli i Ministrisë Mjedisit dhe Turizmit është si një lloj kulle kontrolli të sektorit, por që koordinon të gjithë sektorët e tjerë. Ne jemi shumë të lidhur ngushtë me Ministrinë e Infrastrukturës, të Energjisë dhe Transportit. Të gjitha investimet që po bën kjo ministri janë në shërbim pikërisht të Shqipërisë, kampionit turizmit, le të themi të paktën të Ballkanit perëndimor për vitin 2030, sepse jemi tërthuar nga Malizi, nga Kroacia, nga Greqia, pa folur për Italinë, pra jemi në zemër të një harte turistike shumë të rëndësishme, ndoshta të më të rëndësishme në botë, sepse Mezeu është zemra e turizmit, sigurisht pa përjashtuar destinacione tjera. Aeroporti i Vlorës i shërben Shqipërisë 2030. Gjithë akset kombëtare, të cilët shkurtojnë aksesin dhe kohën, por përpasoj shkurtojnë edhe ose më saktë mbrojnë mjedisin, se nëse ne kemi kilometra të tërë për të bërë nga Rina si deri në Sarandë, nuk është vetëm çështje kohe, dhe një turist elitar nuk e pranon që të thoj 4 orë, 3 orë, 5 orë për të shkuar në një destinacion. Turisti elitar i cili është gati të paguajë dhe të harxojë mbi 500 euro në ditë, 1000 euro në ditë, ka nevojë për standard në hoteleri, ka nevojë për standarde ndërkombëtare, siç janë brendet ndërkombëtare, të cilat një hajat ka standardin njësoj si në Maldive, duhet ta ketë edhe në Shqipëri, ka nevojë për transport dhe për këtë gjithashtu ne po krijojmë agjencinë e re të transportit publik për të ofruar transport publik në destinacionet turistike dhe të gjitha këto nisemi duke vëzhguar çdo vit cilat kanë qenë problematika. E qartë, por me fokus tek tërheqja e turistëve që shpenzojnë shumë. Po. E që përkthehet në të ardhurat. Dhe me pyetjen që ju bëra pak më parë për të qenë lider në Ballkan. Konkurentët që ne kemi janë Italia, Greqia, Malizi, Kroacia, paktën këto kanë treguar dy vitet e fundit me turistët. Çfarë strategjie konkrete mund të jetë për të qenë një konkurrencë mirë? E para, ne nuk e shohim veten, nuk jemi në garë me ta. Thjesht për të përmirësuar ndoshta. Jo, nuk jemi në garë me ta, sepse nuk mund të garosh në 5 vite me një vend që ka 100 vjet që bën turizëm apo 60 vjet. 100 vjet si Italia apo 60 vjet si Greqia. Po edhe Malizi ka po aq. Ne e konsiderojmë veten plotësues në hartën e Mezdheut, midis detit Adriatike dhe jonë. Sepse çfarë ka treguar, ka ndryshuar profili turistit, sidomos mbas pandemisë, nuk ka gjithmonë më pak turist që vendosen në një vend, edhe rrin 2 javë, le të themi në Greqi, edhe ne të themi tani si ta marrim këtë turistin që rrinte 2 javë në Greqi, të rrin 2 javë në Shqipëri. Nuk ndodh më kjo. Një turist do të vizitojë për të njëjtën njësi kohë sa më shumë vende, të ketë sa më shumë eksperjenca, por ka dhe një kriter tjetër, i cili do të bëhet dhe më i fortë, sidomos me brezin e turistëve që po vinë, pra 20, 30, 40 vjeçar. Qëndrueshmëria dhe kriteri ekologjik. Kjo është arsyeja pse ne duam turizëm elitar dhe turizëm të qëndrueshëm. Shqipëria e ka këtë mundësi ta bëj sepse pikërisht ka hyrë më vonë në tregun e turizmit, pse sa këto vende që ndoshta në vitet 70 apo 80 kur kanë pasur bumin e tyre, mund të kenë bërë disa gabime të cilat nuk i kthejnë dot më mbrapsht. Jo se ne s'kemi bërë gabime të tilla, por ajo që ne po kërkojmë është që duke zhvilluar për shembull agroturizmin, duke i dhënë nxitje turizmit natyrës, duke promovuar zonat e mbrojtura dhe duke vënë kritere shumë të forta në zhvillimin dhe në projektet e reja që na vijnë për investim, siç janë arkitekturë me standarde shumë të larta, siç janë arkitekturë dhe modele zhvillimi që të jenë miqësore me mjedisin, që të respektojnë arkitekturën tradicionale, por edhe të sillin një gjë të re, që nëse ne kemi një hajat, një hotel hajat në Shqipëri, krahasuar me një hajat tjetër në të ndërtuar vitet 70 në mënyrë shumë qartë edhe për shkak se ky hajat vjen shumë me teknologji shumë moderne dhe me ide dhe kreativitet të ri, do të jetë më i preferuar se një hajat në një tjetër vend. Për të dhënë pak ca shembuj të cilët ta bëjnë më të prekshëm. Për ta bërë pak edhe më të thjeshtë dhe me fokusin e përqendrimin tek turizmi i qëndrueshëm. Po për zonat rurale apo zonat që drejt tani nuk i ka prekur shumë zhvillimi. A ka një fokus strategjie se si mund bëhet për një rritje të sektorit turizmit këtu? Do t'ju kujtoj këtu se dhe këy, sot po flasim për turizëm dhe kjo lloj bisede që ne po bëjmë sot
nuk e bënim në vitin 5 vite më parë. Patjetër. 10 vite më parë fare. Sepse gjithçka ka ndryshuar. Sepse gjithçka ka ndryshuar. Por kjo bisedë që ne bëjmë sot është rritja logjike e asaj që ne kemi parashikuar 10 vite më parë kur filluan programin e rilindjes urbane. Na kanë akuzuar atëherë për fasada, për 3D edhe të tjera terma si këto. Por ja ku e kemi rezultatin e asaj që ne nisëm si rilindje urbane, si një ndërhyrje kirurgjikale, jo thjesht në Tiranë, apo në Durrës, apo në Vlorë, por në çdo qytet të Shqipërisë që u shoqërua me reformën administrative. Dhe sot, që nga Erseka e vogël, që nga Libova edhe më e vogël, deri në Pukën e jashtëzakonshme, apo në, s'po flas pastaj për Shkodrën e për Vlorën e për Përmetin, Gjirokastrën, Tepelin, në Belsh, që sot e kemi një ndër fitusit e çmimeve të ITB Berlin për turizmin ekologjik. Pra të gjitha këto ndërhyrje transformuar duhet. Komplet. Po të gjitha këto ndërhyrje, të cilët janë bërë në përfshatra ku nuk na shkonte kur mendja se mund shkonin për turizëm, sot i kemi destinacione të frekuentuara. Korça si asnjëherë tjetër ka qenë e frekuentuar këtë verë nga turistët si asnjë verë tjetër më parë. Pse? Sepse çfarë ka ndikuar te Korça? Sepse gjithmonë është një destinacion që preferohet. Po është kryesisht destinacion dimror, por praktikisht promovimi i destinacioneve natyrore sjell dy pasoja shumë të rëndësishme që bëjnë këtë turizmin e qëndrueshëm. Një, shtrirje në territor. Okay. Ne nuk do kemi kur turizëm suksesshëm nëse përqendrohemi vetëm në ulëtësirën perëndimore, dhe ne sot kemi aktivitete të cilat as nuk i njihnim 5-6 vite më parë. Le të marrim një rafting në lum. Ka nisur 5 vite më parë vetëm në Osum, vijoi në Vjos, vazhdoi në Drin, sot e kemi dhe në Shkumbin dhe të gjithë dhe unë e shoh dhe në shifrat dhe në numrat e udhërrëfyesve të cilët janë udhërrëfyes të veçantë për rafting, për hiking. Kemi sot rreth 600 të tillë, ndërkohë që nuk i kemi pasur ose operatorët turistik detar të cilët ofrojnë një tjetër atraksion. Turizmi detar nuk ka qenë, ne shkonim plazh, por nuk bënim aktivitete detare, sepse kemi pas në traditë, se kemi pas histori. Kemi sot 168 operatorë turistik detar të certifikuar. Vetëm 10 kishim në vitin 2021. Pra, pak element për të kuptuar zgjerimin e ofertës dhe turizmi natyror ka një gjë, dhe turizmi rural. Fillon në shkurt, fillon në mars, ne na favorizon klima dhe vazhdon deri në fund vitit. Turizmi i plazhit në 2-3 muaj është se lidhet edhe me pushimet e fëmijëve në përshkolla. Është qartë. Unë dua të ndalem pak tani tek panajiret ndërkombëtare të profilit të lartë për turizmin. Shqipëria po merr pjesë dhe besoj sigurisht ka ndikuar në pjesëmarrje, me pjesëmarrjen e saj në rritjen e vizibilitetit të vendit. Por ajo që unë pyes është sa përkthehet kjo edhe në investime, sepse investimet janë shumë të rëndësishme dhe një tërheqje ndoshta me pjesëmarrjen në këto panajire mund të ndikojë. Ajo që thash pak më parë që Ministria e Turizmit luan rolin e një lloj, është ai polici i trafikut mes të gjithë udhkryqeve. Edhe është një mozaik i cili duhet plotësuar i gjithë. Nuk ka turizëm vetëm me promovim, nuk ka turizëm vetëm për marketing, nuk ka turizëm vetëm me investime rrugore, nuk ka turizëm vetëm me ndërtim hotelesh. Në qoftë se, është ndoshta sektori ku, si askund tjetër, të gjithë elementët funksionojnë si enë komunikuese, sektori privat, pushteti vendor, pushteti qendror, shërbimet publike, shërbimet private. Dhe padyshim, të gjitha këto duhet të paketohen në atë që quhet promovim dhe marketim, pra shitje, sepse jemi po flasim për një treg, shitje e produktit turistik. Ka shumë mënyra si e bën. Mund të disa vende kanë zgjedhur, si për shembull Turqia, të blejë hapësira publicitare në televizionet ndërkombëtare. Ka vende të tjera të cilat thjesht rrin tek rrjetet sociale. Nuk ka dhe këtu një formulë të artë. Ne na ka rezultuar që rrjetet sociale kanë qenë ambasadorët tanë më të mirë dhe jo të nxitur nga ne, por rrjetet sociale që promovojnë përvojat individuale të çdo turisti. Nga kjo i ministru, pra, ku ata flasin, po pra, nga kjo i ministru që ne kemi bën edhe moton ton, Shqipëria e të gjitha shqisave, sepse se cili jep një ndjesit veçantë, në anglisht e kemi quajtur all senses, dhe është një moto që në fakt nga ka rezultuar e sukseshme në tregu ndërkomtar. Kjo ka qenë mënyra se si dhe mediat ndërkombëtare të tërhequr nga komentet të bëra në rrjetet sociale që janë gjithmonë në shumë një burim informacioni, kanë vazhduar ta bëjnë këtë në mënyrë profesionale. Dhe ti kur zgjedh të dalësh në tregun ndërkombëtar të promovimit, ku ka çdo muaj pafund panajire, ne kemi zgjedhur të shkojmë tek më i madhi.
Dhe në performancat e vitit 2023 dhe 2024, pa. Shqipëria rezultoi shumë e suksesshme, si në terma kontraktual, ashtu dhe imazh, dhe ata na propozuan që Shqipëria të jetë vendi i nderit për panairin e ITB Berlin 2025, punë e cila ka filluar, ne jemi prezent në gjitha kanalet e komunikimit të panairit më të madh në botë, i cili përveç Berlinit mbulon Kinën, mbulon Indin, mbulon Singaporin, pra Azin si dhe Amerikën Latine. Kjo padyshim përkthehet në imazh, në diplomaci dhe pastaj sjell dhe pasoja ekonomike, qoftë më shumë vizitor, qoftë më shumë investime, sepse është një garanci për investitorët serioz. E qartë. Zonja Ministre, në vijim, sepse deri tani folëm më në të përgjithshme, por duke dhënë shumë informacion për qytetarët, përse i takon sezonit, por sezoni shoqërohet edhe me problematika që mund të jenë të pashmangshme. Unë dua të rendis tre, por duke nisur nga ujërat e zeza, sepse u mor një vendim në fillim të vitit që bizneset do të bënin investimin vet, duke vendosur filtrat për ujërat e zeza. Sa ka funksionuar ky vendim i qeverisë? Si u rezulton? Ne folëm si arritje numrin e shtuar të turistëve, shumë mirë. Por kjo do të thotë që në këtë Shqipërinë e vogël, ku investimet, bashkit, menaxhojnë mbetjet dhe kanë buxhetet parashikuara për 2.4 milion banor, që jemi ne, gjendemi me 10 milion, 12 milion, 13 milion, do ta shikojmë deri në fund vitit sa të shkojë. Nuk ka rëndësi, rëndësi ka që ne ruajmë trendin në rritje, ritmin, tendencën në rritje. Ama përballemi sigurisht dhe me vështirësi shumë të mëdha kur bëhet fjalë për menaxhimin e territorit, siç është menaxhimi i mbetjeve, apo flasim gjatë edhe për apo menaxhimi i mbetjeve urbane, apo sigurisht timin e konsumatorëve në hoteleri apo në shërbimet në bregdet dhe me struktura të ndërtuara në vitet 90 apo në vitet 2000 apo dhe 2010, të cilat kur janë ndërtuar nuk e këshim parashikuar. Po jo vetëm kaq, edhe infrastruktura publike e ujësjellës kanalizimeve të ndërtuara, le të themi, nuk po shkojmë vitet ne, por në 20 vitet e fundit, sigurisht është nisur me numrin e popullsisë, të cilën ti ke pak a shumë në vend. Dhe kjo është arsyeja pse bas numrit shumë të madh të turistëve, ne konstatuam që kishim problematik në ujrat larës. Dhe kjo është arsyeja pse në vjeshtën e vitit kaluar ne nxorëm një akt normativ me një task force të dedikuar, por një komunikim shumë të ngushtë me subjektet private të cilët bëjnë biznes në turizëm dhe janë shumë të lumtur kur ju vinë 100% kapaciteti hoteleve të zona, por ata tani kanë vetë detyrimin që të bëhen bashk financus të mirëmbajtjes së ndotjeve. Dhe ka funksionuar jo në masën 100%, sepse ishte e vështirë fillimisht që kjo të planoj dhe të kuptoj nga bizneset private, të cilët thonë ne i derdhim në kolektorin qendror, po kolektori qendror është i bërë për një sasi të caktuar, në qoftë se fal biznesit tënd, ti e shton këtë numër popullsie, pra konsumator, pra ndotësisht, me një herë, dy herë, tre herë, apo 10 herë, siç mund të jenë, po them, Himara, apo Saranda, sigurisht duhet marrësh një përgjegjësi mjedisore, dhe të bashkë financosh të paktën për të trajtuar paraprakisht ndotjen, ujrat e ndotura të biznesit tënd. Jemi shumë më mirë se qishim, sepse në janar ishte e vështirë, do të pranojmë që u humbë pak kohë derisa sektori privat ta kuptonte dhe ta pranonte, dhe ne i kemi qëndruar shumë fort. Ende nuk i kemi rezultatet finale, sepse bëjmë çdo dy javë matje të kampioneve të ujrave larës. Në fund të shtatorit, le të themi, kemi ndoshta matjet e fundit për këtë sezon veror, dhe do ta bëjmë patjetër publike, sepse jo vetëm këtu, por ne raportojmë dhe pranë Agjencisë Europiane të Mjedisit këtë të dhënë lidhur me ujrat larës. Kështu që kur ta kemi gjithë bilancin, që unë shpresoj dhe dua të besoj që do jetë më i mirë se i vitit kaluar, pikërisht për shkak të këtij bashkëpunimi. Por do jetë gjithashtu dhe prova se do të jetë edhe më mirë vitin tjetër, sepse tashmë ky bashkëpunim u kuptua që është i domosdoshëm, do të jetë i padiskutueshëm për vitin që vjen. Zonja Ministre, e shumë respekt për përgjigjet tuaja, sepse dëshironi të merrni kohë për të dhënë gjitha informacionet, por unë kam shumë pyetje ende. Ju kërkoj ndjesë. Ju doja të ecnim pak më shpejt. Gjithsesi, një tjetër problem janë shezllonët. Një nga mësimet, le të themi, nga përvojat e viteve të mëparshme, kryeministri ka paralajmëruar se vetëm hotelet do të kenë të drejtë vendosin shezllone. Çfarë ndikimi do të ketë ky vendim
Nuk e di sa leje janë tani afro 1200 leje për shezlonët dhe sa janë planifikuar për vitin tjetër. Shumë faleminderit që ma bëni këtë pyetje. Ky është një diskutim që unë kam pasur gjatë gjithë sezonit, korrike dhe ngushtë, sidomos me kryetarët e bashkive të bregdetit. Janë 11 bashki bregdetare me cilët jemi në komunikim intensiv çdo ditë gjatë gjithë sezonit dhe në vazhdim. Dhe ku kemi nxjerrë edhe konkluzionet tona. Janë bashkitë bregdetare ato që përcaktojnë ndarjen e bregdetit të tyre në parcela të cilat mund të jepen si stacione plazhi në menaxhim, përmes një sistemi të ndërtuar nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit të aplikimeve online dhe të kontrollit pastaj edhe në territor, në bashkëpunim me këto bashki. Sigurisht, ajo që ne konstatuam, kemi konstatuar në dy vitet e fundit dhe që ka shoqëruar në fakt numrin e madh në rritje të turizmit është një lloj zelli të madh për të mbushur plazhet, pavarësisht se VKM-ja thot 30% e vijës bregdetare duhet të lihet publike, dhe pavarësisht se në realitet 50% e kësaj vije ka qenë publike, se jo të gjithë ata që kanë aplikuar për mungesë të kriterëve kanë marrë, ka pas një tendencë që brënda për brëndave stacioneve të marra të mbushen me shezlonë. Unë mendoj që këtu kemi pas një keshkuptim shumë të madh nga ana e bizneseve, duke menduar që gjithë ky fluks turistësh do vi gjithë i trim plazh. E shpjegova në fillim fjalës time që nuk vinë gjithë për të ndetë dy javë në plazh, po do rrinë një ditë në plazh, një ditë në mal, një ditë në kalane Gjirokastrës, një ditë duat të shkojnë në një plazh tjetër. Dhe mendoj që ka qenë e gabuar nga ana e sektorit privat kjo rendje mbas shezlongeve si biznesi me fillim. Shezlongët nuk mund të jenë biznesi i parë. Biznesi i parë në turizëm janë shërbimet e qëndrueshme, që do thotë hoteli, bashkë me restorantin, bashkë me baret, me një shesh lodrash e tjerë. Diversifikimi i ofertës. Një prej këtyre elementëve, atraksioni janë shezlongët. Dhe ajo që ne do të bëjmë është që po përgatisim dhe del brënda shtatorit VKM-ja me rregulloren e re, siç e kemi diskutuar me ditë siç e bëri të ditur kryeministri, që do t'ja u vëmë në dispozicion atyre që kanë biznes të qëndrueshëm në turizëm. Dikush që ka investuar miliona për një hotel, le të themi me 60 dhoma, me standard shumë të lartë, sigurisht që duhet të ketë edhe plazhin. Por dikush që thjesht merr një stacion plazhi për të bërë sa lekë këtë verë, mbas edhe verës tjetër, kjo nuk është investimi i qëndrueshëm dhe nuk mund të jetë biznesi kryesor shezlongu. Prandaj, kjo çfarë do sjellë? Një shtim edhe më të madh të hapësirave publike, një përgjegjësi dhe më të shtuar të Agjencisë Kombëtare të Bregdetit, por sidomos të bashkive për mirëmbajtjen e tyre. Dhe këtu kemi një ide inovatore nga bashkitë, që disa prej bashkive, ndoshta të gjitha bregdetare, do të bëjnë një investim për të ofruar ato shërbimin me një pagesë shumë më të ulët, shumë më të arsyeshme për ata që dëshirojnë të kenë edhe çadrën dhe shezlongun dhe me një çmim sigurisht e ofruar si shërbim publik. Tani këtu dua të qëndroj tek çmimet, si një gjë shumë e rëndësishme në fakt. Ka patur një perceptim përsëri për çmimet e larta që ka dominuar korrikun dhe gushtin. Si u rezulton ju, zoja ministre, krahasuar kjo edhe me vitin e kaluar? E keni fjalën pra për çadrat apo në përgjithësi? Në përgjithësi. Por duke nisur që nga shezlonët, që nga çmimet e tyre, por edhe restorantet e gjithçka. Ju e thatë vetë, ka një perceptim. Tani, ju e dini po është mirë sa unë, ashtu si kurse e di publiku, që në dikush që shkon, paguar një qadër me dy shezlonë, le themi për 6.000 lekë të vjetra, është shumë i lumtur, shumë i kënaqur, kalon ditën, por nuk shkon në Facebook të thotë këtë gjën. Dhe kjo nuk përbën lajmë edhe si kur të thoshtë sepse do qoheshin nuk e di se sa të tjerë dhe do të ambysin atë, do të quani patronazhist, gënjeshtar, servil, këtë unë, qëfar të duash. Ndërko që nëse dikush ka shkuar në një plazh, ku standarti shumë i lartë, ku cilësia e shezlongut, apo nuk e di, unë nuk e them do të me konkretisht se nuk kam qenë vetë në një shëmbull të tilë, sepse janë shumë të pakta, dhe ka një çmim më të lartë, nuk ka rëndësi nëse është 20 euro, 30 euro, apo 200 euro. Kjo përbën lajmë, por në të gjithë shtrirjen e bregdetit, ka edhe plazh pare papages, ka dhe qadrat lira, ka dhe qadra mesatare, ka dhe qadra të shtrenjta. Pra, që është selektimi, thonë ju? Është tregu që zjedh, askush nuk ju detyron të shkoni pikërisht në plazhin, ku kjo qadër është shumë shtrenjtë. Po mirë, ju si ju ka rezultuar me çmimet, në përgjithësi, dhe jo vetëm për qadrat. Unë e kam thënë gjithmonë, jo vetëm për qadrat, edhe për shërbimet e tjera, restorante apo hotele. E rëndësishme është që të ketë për të gjitha xhepat. Dhe e rëndësishme është që ata të cilët ofrojnë shërbimin, e para të jenë
transparent në çmimet e tyre? A ka abuzime? Kjo është pyetja drejt për drejt dhe konkrete. Keni hasur ju në abuzime? E ajo që ne kërkojmë është që të ketë një transparencë për sa i përket çmimeve, të paguhen taksat me rregull në shtet. Si në çdo sektor tjetër, ka pasur, ka dhe do të ketë, se është si të thuash, meqense ka drejtori tatimesh nuk duhet ketë njerëz që i bëjnë evazion fiskal. Kontrolli dhe sistemi fiskal nëpërmjet kuponit fiskal është një mjet i kontrollit drejt për drejtë online. Tendencë dhe njerëz që do të përpiqen ta shkelin ligjin, ka pasur dhe do të ketë. Okay. Por kjo kërkon edhe nga ana jonë si klient, një ndërgjegjësi më të madhe që kur unë shkoj në një restorant, radhë parë duhet pyes. Duhet kërkoj menun. Ne insistojmë gjithmonë shumë që restorantet i shfaqin në çmimet përpara dhe janë shtuar shumë subjekte që kanë në hyrje të lokalit. Ti e shikon e zgjedh. Ashtu sikur nëse mund të hysh apo jo. Nëse mund të hysh. Kjo vlen për çadrat, kjo vlen për baret, kjo vlen për restorantet. Në qoftë se ne duhet themi që të gjitha çmimet duhet të jenë ulta, pastaj do të shkojmë te turizmi që nuk sjell të ardhurë në ekonominë shqiptare. Rëndësi ka transparenca, rëndësi ka të paguhen tatimet dhe taksat, rëndësi ka që kontrolli të vazhdojë. Edhe të përmirësojmë shërbimin. Edhe një pyetje tjetër, duke u lexuar si problematik në fakt, jemi drejt fundit pyetjeve për turizmin, zoja ministre dhe faleminderit për përgjigjet. Si planifikon Ministria e Turizmit dhe Mjedisit të trajtojë konfliktet e mundshme mes rritjes së turizmit dhe ruajtjes së mjedisit në zonat sensitive si Riviera shqiptare? Ka një përshtypje se betoni po merë super gjiro? Edhe kjo prapë është perceptim, sepse në fakt ajo që nuk thuhet mjeftushëm, është që plazhet më të populluara dhe me numrin më të madh të turistëve verorë, nuk janë në Riviera, edhe sepse s'ka hapësirë dhe të duash, dhe nuk ka kapacitet e shtretërish. Sigurisht mund tjetë më atraktiv, sepse duke qënë një bregdet shkëmbor dhe i thyër dhe bëhet edhe më interesant, nuk është një bregdet monoton. Pra ndaj ka dhe një atraksion më të madhë. Ku do të një bregdet shkëmbor me gjire, me ishujt vegjel, është më interesant. Por nuk është bregdeti më, nuk është pjesa më e populluar e bregdetit. Turizmin, nëse mund ta quajmë, zdo dhe përdora fjallën masive, sepse ka marrë një lojë konotacioni negativ, është bregdeti i Kavajës, i Durësit, i Shëngjinit dhe i Velibojës. Pra, është bregdeti ranor. Dhe është e shpjegueshme, ke numrin më të madh të kapaciteteve në shtretër, ke numrin më të madh, shtrirjen më të madhe të territorit në metra katror, dhe përpasoj sigurisht dhe është më lehtësisht i aksesueshëm. Ndërsa bregdeti jugor nuk ka numrin më të madh të popullsisë dhe të turistëve, se nuk ka hapësirë. Dhe e para ka qenë krejtësisht e pazhvilluar dhe sigurisht ndërtimet e reja, hotelet, neve kur shikojmë një hotel të bukur, modern, me pishinë, me standarde, me spa na pëlqen. Po, para se të bëhej tillë ka qenë ndërtim, ka qenë beton. Ne jemi në një moment kur po zhvillon. Ajo që është e rëndësishme është që filtrat e projekteve qoftë në cilësi, qoftë në estetik, qoftë në harmoni me mjedisin, i kemi bërë shumë të fortë. Këshilli Kombëtar i Territorit dhe Agjencia e Zhvillimit Territorit, unë jam vetë antare Këshillit Territorit, dhe një pjesë e mirë e projekteve në turizëm kalojnë dhe nga Ministria e Turizmit. Jemi shumë strikt në këtë drejtim. Filtrat i kemi përforcuar shumë, kemi nxjerrë mësime nga projekte ndoshta të mëparshme që nuk kanë të njëjtën cilësi, por sigurisht është një sektor i ri. Ajo që është e rëndësishme është që duam të ofrojmë cilësi, garanci për standard, respekt të letemi pejzajit natyror dhe ruajtje të këti ekilibri. Nuk është e letë, është e letë për të thënë, por së është e letë për të bërë, në një vënd ka ishte vogël, por besoj të gjitha shifrat që përmëndëm dhe gjithë të dhënat që kemi, flasin që jemi në rrugën e durë. Në qartë, ju lutëm e përgjigje koncize përsa i takon Kosovës, ju a kam pyetur edhe herën tjetër, vitin e kaluar në mbyllje të sezonit, duke qënë se Kosova fitoi liberalizimin e vizave, si ndikoi me turistët nga Kosova? Kjo është një temë. Më shumë apo më pak turist këtë vit nga Kosova? Kjo është komplet konsum, kjo është komplet konsum mediatik. E para njerë, unë them që për para kësa duhet jemi gjithë shumë të lumëtur, që motrat e vlezit e Kosovës ju dha fund një patë me shumë vërnes, një padrecie shumë të madhe. Dhe si të gjithë ne, kur morëm të drejtën për të luftuar lirisht në vëndet Schengen, kishim dëshirën të vizitoni, është shumë normale. Ama, t'ju jap edhe një shifër tjetër. Vizitorët janar gusht 2023, që përkojnë pikërisht me kohën kur kosovarët u paisën me drejtën për të udhëtuar pa viza në hapësirën Schengen, kemi një rritje prej 15% për të vit. Janar gusht 2023, janar gusht 2024.
15% më shumë. Pse? Sepse e para njerë, edhe nëse shkojnë dhe shqyqyr të shkojnë dhe është një gjë shumë e mirë edhe për imazhin e Kosovës, vetë Kosovarët, vetë Shqiptarët janë ambasadorët më të mirë të kombit Shqiptarë. Dhe japi një imazh sepse pak në njojnë. Në Greqi apo në Itali, Shqipëria është destinacioni i gjithë vitit. Ata prapë do të vinë Shqipëri sepse përveç se shumë afër, përveç se weekendet janë këtu, për shumë gjithë hotelet e bregdetit, nga Kavaja deri në Velipoj, e kanë të hapur hotelin gjatë gjithë vitit, pikërisht për shkak të turistve që vinë nga Kosova në të gjitha fundjavat. Prandaj, nuk është fare shqetësim dhe më vjen gati dhe turp, që vazhdojmë dhe e konsumojmë si problem. Për kundrazi, është kënaqësi se nuk është më turizmi shqiptar që do mbahet vetëm me turistët që vinë, me mysafirët nga Kosova. Ata kanë qenë, janë dhe do t'jenë. Është hapja e tregjeve, po të shikojmë hartën e turistëve të 8.5 milionëve, kemi nga Zelanda e Re, kemi nga Maroku, kemi nga Australia, kemi nga Kanadaja, kemi nga vendet aziatike, kemi nga Amerika Latine. Pra është zgjerimi i tregut që është arsyeja kryesore që e bën turizmi shqiptar që ndryshon, ndërkohë që zemra do vazhdoj të jetë gjithmonë Ballkani për shkak të afërsisë. Edhe ne vazhdojmë shkojmë prapë në Maltëzi, që është shumë e vogël se sa Shqipëria, por është një lloj lehtësie dhe një diversifikim. Dy pyetjet e fundit për turizmin. Nëse miqtë tuaj, zoja ministre, do ju kërkonin një mendim për të pushuar në Shqipëri, në një vend, do t'i sugjeroni çfarë? Det, mal, dhe cilin vend? Po pse më bëni gjithmonë ju dhe shumë kolegë tuaj të njëjtën pyetje që përgjigjeni atij? Është interes, zili, kërcëri, kuriozitet. Lumi i Vjosës, Gjirokastra, ushqimet e përmetit. Gjirokastra patjetër. Malësia e Kurveleshit në Tepelen, në Nivic, e tjerë, po padyshim unë mendoj që Rana e Hedhun është një vend fantastik. Kune Vajine është një nga lagunat më të bukura që kemi. Malësia e Valbonës dhe gjithë pjesë e Alpeve të Shqipërisë janë destinacione. E rëndësishme është që Shqipëria e vogël të jep një mundësi të jashtëzakonshme diversiteti për të zgjedhur. E fundit, ku pushuat këtë verë? Përveç Gjirokastrës që jeni çdo fundjavë në qark? Unë jam çdo fundjavë në qark në Gjirokastrë, po është pjesë e punës, se nëse mund të doni edhe pjesën e kënaqësisë se kam po aty me njerëzit. Unë nuk kam bërë pushime të mirëfillta, sepse edhe lëvizjet e mia, pavarësisht se shkojnë në vendet ku të tjerët pushojnë, qëllimin kryesor kanë inspektimin, kontrollin, komunikimin me kryetarët e bashkive, me të cilët kam qenë non-stop gjatë gjithë muajit korrik dhe gusht në punë. E qartë. Mirë, duhet kaloj në një pjesë tjetër të intervistës tani, jo më kote e bëm shteruese pjesën e turizmi dhe besoj kemi dhënë shumë informacione edhe për publikun. Ne pak më parë përmendëm mbetjet urbane, por unë duhet ju pyes tani për një tjetër lloj mbetjer, siç janë ato të rrezikshme, çështja e menaxhimit të mbetjeve të rrezikshme që ka qenë në lajme përgjatë gjithë kësaj kohe. Deri diku të pakta kanë qenë reagimet nga institucionet, kjo për shkak edhe se ka qenë sezoni, puna ka qenë në teren. Do doja fillimisht një përgjigje të përgjithshme. Me sa shqetësim keni parë këtë masivitet të këtij lajmi? Unë nuk shoh me shqetësim masivitetin e lajmit. Unë ndjek me shqetësim, preokupim dhe seriozitet si gjithë kolegët e mi punën tonë të përditshme në sektorin. Në sektorin e ndotjeve apo mos ndotjeve të matjes, së nivelit të ndotjeve në mjedis. Është kjo detyre e fakti që ne bëjmë këtë punë përditë nuk përbën lajm. Kur del një lajm, duke sikur kjo është një gjë që ndodh një herë. Duhet kuptojmë që të gjithë sektorët e bizneseve është normale që të krijojnë edhe mbetje në sektorin e tyre. Që do të thotë që nga një restorant që krijon mbetje të mbeturinave organike të restorantit vetë, një fasoneri që krijon mbetje nga materialet që dalin jashtë prodhimit, një gurore që mund krijoj mbetje, një industri që prodhon hidrokarbure, nafta, industria e çelikut, industria e metaleve të ndryshme, të gjitha këto krijojnë mbetje. Por këto mbetje menaxhohen nga subjekti brenda rregullave të përcaktuara nga ligji për mbrojtjen e mjedisit dhe nga ligji për menaxhimin e integruar të mbetjeve. Të gjitha këto subjekte pajisen me një dokument në momentin që hapin biznesin e tyre me që quhet leje mjedisore. Brenda lejes mjedisore janë kushtet e përcaktuara se si duhet të menaxhojmë mbetjet brenda territorit të tyre. Dhe për këtë kanë detyrimin, modeli që ne kemi, nuk e kemi shpikur, është modeli europian i menaxhimit të mbetjeve, të rrezikshme dhe të parrezikshme. Kujdes,
të rrezikshme nuk do të thotë automatikisht toksike, sepse shikoj që ka një konfuzion në media dhe ka një abuzim, duke krijuar dhe një lloj paniku të pavend. Mbetje të rrezikshme mund të jenë mbetje të cilat prodhohen, gjenerohen nga një industri siç mund të jetë industria e çelikut, të cilat magazinohen, grumbullohen, rikuperohen, përpunohen, asgjësohen ose edhe mund të eksportohen. Por kjo e rëndësishme është që të bëhet një brenda kushteve të lejes mjedisore, për të cilën çdo subjekt janë rreth 6000 leje mjedisore të lëshuara nga Agjencia Kombëtare e Mjedisit të paktën në 10 vite të fundit, të cilat bëjnë dy herë në vit deklarime, të cilat monitorohen dhe inspektohen. Tani, a mund të pyes pak për njërën prej tyre që më tepër ka zë më tepër edhe vend? E bëra për të shpjeguar që mbetjet janë një fenomen dhe janë le të themi lëndë dytësore që gjenerohet nga bizneset e cila nëse trajtohet brenda kushteve mjedisore, brenda ligjit dhe protokolleve të caktuara, deri në eksportim nëse ka të tilla, është brenda legislacionit të parashikuar. Në jemi, në vitin 2022, kompania Sokolaj, SHPK, është pajisur me licencë për transportin dhe grumbullimin e mbetjeve të rrezikshme nga ministria jo, nga ju vetë, nga zonja Kumbaro, si që është edhe shkreta. Nga Agjencia Kombëtare e Mjedisit, leje e cila mbasi kalon gjithë procedurat e parashikuara në ligjë, firmoset në fund nga Ministri i Mjedisit. Me gjitha të ka një detaj që nga dokumentet e siguruara, një vit më pas, leja e kompanis pëson ndryshime të cilat do të rrisin kapacitetet për përpunimin e mbetjeve toksike. Dhe është çështja e kodeve, që mos t'i hyjmë pjesës kodeve. Ajo që shqetëson publikun, por nuk e di nëse mund ta marr nga ju këtë përgjigje apo jo, është për çfarë mbetjesh materiale shpërthyese flasim që përdoren nga kompanitë private apo ushtria? Të ju shpjegoj një herë çfarë është, për çfarë licencë bëhet fjalë. Licenca që publikut nuk i intereson si quhet, por është një licencë e parashikuar nga ligji, quhet licenca 3-2B. Është një licencë që subjekte të ndryshme që kanë aktivitet transportin e mbetjeve të parrezikshme apo të rrezikshme, pra edhe ai kamioni që transporton mbetjet urbane nga koshat drejt një landfilli, duhet pa tjetër të jetë i pajisur me këtë leje, sepse jo çdo lloj makine mund të transportoj mbetje qofte dhe urbane. Brënda këtyre letemi elementve, shtohen apo hiqen kodet të ndryshme që është katalogu i mbetjeve, katalogu Europian i mbetjeve, në funksion të kapaciteteve apo të mjeteve që ka një kompani. Janë rreth 650 licenca të tila të lëshuara nga Agjencia Kombëtare e Mjedisit dhe nga Ministria e Mjedisit në vite. Një prej tyre është dhe kompania në fjalë, e cila e ka marrë këtë licencë në vitin 2022, sipas gjithë dokumentacionit ligjor të parashikuar në Agjencinë Kombëtare të Mjedisit. Dakord? Ndërkohë, fakti që ju merrni një licencë nuk ju bën automatikisht të ligjshëm në transportimin e çfarëdo lloj mbetje, sepse detyrimi ligjor thotë që mbasi pajisesh me licencë, ke detyrimin për t'u pajisur me një kod unik, që është kodi, është si shasia e makinës, për t'u bërë i gjurmushëm. Subjekti në fjalë nuk e ka kërkuar ende dhe nuk ka aplikuar ende për këtë kod. Të gjitha këto nuk mjaftojnë që ju të eksportoni mbetje, pra ju duhet të paraqitë. Nëse keni për synim që në biznesin tuaj të eksportoni për shitje, dhe kjo është krejt aktiviteti ligjshëm, mbetje, duhet të paraqiteni në Ministrinë e Turizmit dhe Mjedisit me licencën, me këtë kodin personal, por sidomos me një dosje shumë komplekse për të deklaruar nga do kaloni, ku do jetë tranziti, cilat janë pikat e hyrjes, a e keni lejen e vendit tranzit, a e keni lejen e vendit pritës, analizën e mallit të bërë nga një laborator i akredituar, certifikatën e origjinës mallit. Pra, unë po ju them shumë pak nga një dosje voluminoze që vjen dhe ne autorizime të tilla japim disa herë në vit, sepse tregu i shit blerjes së mbetjeve është një treg ndërkombëtar, është si një bursë ndërkombëtare. Ka kompani që eksportojnë mbetje plastike, ka kompani që eksportojnë mbetje metalike, ka kompani që eksportojnë mbetje të natyrave nga më të ndryshme, dru, mjekësore, e kështu me radhë. Tani, të gjitha këto janë të mundura nëse respektohet ligji dhe rregulli. Kompania në fjalë nuk është e pajisur me një autorizim eksporti, kompania në fjalë nuk ka bërë kërkesë
për të eksportuar mbetje, kompania në fjalë nuk ka bërë asnjë deklarim për të eksportuar mbetje dhe përpasoj gjithë kjo procedurë që unë sapo ju prezantova nuk ka ndodhur. E para, është deklaruar mall dhe ka një tjetër regjim se si trajtohet. Okay. Nëse deklaron mbetje, ka një tjetër regjim se si trajtohet. Por më e rëndësishmja, që në momentin e parë që ne kemi indicje, është ngritur grupi i punës, është duke realizuar të gjitha kontrollet dhe inspektimet e nevojshme dhe sidomos jemi në bashkëpunim shumë të ngushtë me prokurorinë e Durrësit, duke i vënë në dispozicion të gjitha informacionet që ne disponojmë, ashtu sikurse po e bën këtë gjë të gjitha agjencitë e tjera të kanë të bëjnë me kontrollin e transporteve, mallrave, dogana e kështu me radhë. Pra të lëmë prokurorinë të bëj gjithë hetimet e nevojshme dhe sigurisht në fund të procesit hetimor do të jetë organi i drejtësisë ai që do të qartësoj se sot flitet për mbetje, por ne nuk e dim se çfarë ka në kontenierët. Na duhet që të kemi gjithë informacionin e saktë, që do marri kohën që duhet marri, gjë që unë nuk mund t'ja them sepse nuk është Ministria e Turizmit dhe Mjedisit që e bën të hetim. Por për gjithë ata që e ndjekin e shohin me shqetësim këtë situatë, si mund të qetësohen zoja ministre me iden të një përditësimi nga ana juaj të situatës? E thash pak më parë që gjithë procesi është ose më saktë gjithë çështja është në ndjekje të përditshme nga shumë agjenci shtetërore dhe nga Prokuroria e Durrësit. Dhe thënë kjo, do duhet të presim me durim rezultatin e gjithë organeve inspektuese dhe hetimore për të mbritur në një konkluzion përfundimtar në cilën të përcaktohet qartësisht çfarë ka në ato kontenier dhe cila do tjetë vjushmëria. Nuk mund të shprehem në vënd asë prokurorisë edhe asë të organeve inspektuese të cila do marrin kohën e tyre për të bërë gjithë të vlerësim. Në këtë kontekst, ajo që është më rëndësishme dhe besoj vlen edhe për publikun, por edhe për ju si media, është që ne punën e kontrollit në teritor e ndjekim në mënyrë të përditshme. Nuk përbën lajmë sepse është punë rutinë e përditshme e qoftë e agjencisë kontare të mjedisit. E dini ju që deri në vitin 2013 nuk ekzistonte fare agjenci kontare e mjedisit. Është krijuar në vitin 2014. Kemi të miratuar ligje dhe të përditësuara me 10 akte nën ligjore të cilët në fakt kontrollojnë dhe rregullojnë gjithë këtë hapësirë dhe kontrollojnë gjithë territorin. Kjo nuk do të thotë që nuk ka abuzim, kjo nuk do të thotë që nuk ka shkarje, kjo nuk do të thotë që ka shkelje. Fakti që ka agjenci kontare e mjedisit, fakti që ka agjencitë të doganave, fakti që ka agjencitë tatimeve, nuk do të thotë që nuk ka shkelës të ligjet dhe prandaj kontrolli është, ka masa administrative pa fund që meren sa herë që ka shkelje tila, të subjekteve të cilët brënda kompetences që ka agjencia kontare mjedisit që është zbatimi leje mjedisore, penalizohen deri në pezullim të aktivitetit, deri në heqje të licencave, jo më largë se këtë vit ne kemi pasur në një subjekt tjetër, që është ka një aktivitet të ngjashëm në prodhimin e çelikut dhe të metaleve brenda territorit të kombinatit metalurgjik, që ju pezullua aktiviteti për rreth 6 muaj, derisa u detyruan të bëjnë investimin e duhur për të vendosur filtrat në kapjen e një tjetër lloj mbetjeje që gjenerohej nga aktiviteti i furnaltës së tyre. Çka sot funksionon? Pra, po kjo është punë e përditshme, nuk përbën lajm kjo që sapo thash, sepse me këtë punë merren Agjencia e Mjedisit, por është gjithashtu IKMT-ja, që është Inspektorati i Territorit, i cili shkon vepërtej sepse lejet mjedisori kontrollon Agjencia e Mjedisit. Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit, ku përfshihet gjithashtu dhe Departamenti i Mjedisit, kontrollojnë çdo shkelje krejtësisht të paligjshme, që nga gërmimet e inerteve në lum deri tek prerjet e pyjeve në mënyrë të paligjshme. Pra, ka shumë agjenci të cilat janë në kontroll të territorit, punohet çdo ditë, puna e tyre të përditshme nuk përbën lajm. Ndërkohë, një rast që përbën lajm po e shpjegojmë dhe do të presim me durim që gjithë këto institucione të kryejnë punën e tyre. Por gjëja më e rëndësishme që dua ta ndaj, Agjencia Kombëtare e Mjedisit në bashkëpunim me AKSH-in, prej një viti kanë punuar për ndërtimin e një projekti të një sistemi për të ndërtuar një sistem të integruar të të dhënave mjedisore, që do të thotë sistemi do të jetë i tërë digjital, i cili do të popullohet me të gjitha të dhënat e gjithë subjekteve që sot i kemi në formë gjysmë elektronike dhe gjysmë dokumentare, dhe që në kohë reale për çdo subjekt
të bëhet gjurmë e shmëria nga pika A deri në pikën Sh. Çka nuk do të thotë se nuk do të ketë prapë shmangës të ligjit, por prandaj ka kontrole hetimore, prandaj ka organe kontrolluese për t'i parandaluar ose për t'i ndëshkuar nëse ata kapen prapa faktit. E kuptoj. Padashur për të rënë në përsëritje, sepse e sqarua dhe datë për informacion, por për ta sqaruar edhe një për publikun, si mund të sigurohemi që klasifikimet që i bëhen malle janë të sakta dhe në përputhje me konventën ndërkombëtare? Sepse ligji është shumë i qartë. Veçanërisht në rastet e ndërlikuara flas. Ligji është shumë i qartë. Në çdo mall që transferohet, diku shoqërohet me certifikatën e origjinës së mallit dhe me analizën e mallit që bëhet nga një laborator i akredituar. Për publikun që nuk e di, në sistemin shtetëror kemi një agjenci të dedikuar për akreditimin e të gjithë laboratorëve, në të cilët pa këtë akreditim analiza e tyre nuk vlen. Kështu që ajo që ka rëndësi është që duke respektuar gjithë këto hapa, duke kontrolluar gjithë këto hapa, gjendet nëse ka diku shkelje apo gjithë këtë dokumentacion është i rregullt, malli është i rregullt dhe transporti është i rregullt. Por këtë gjë nuk mund ta themi se e përshtytem 10 herë, nuk mund ta themi thjesht teorikisht, se këtë gjë do ta verifikojnë dhe do ta vërtetojnë organet hetimore që po ndjekin çështjen në fjalë. Dhe ajo që unë përmenda për garancinë e publikut është që të gjitha organet, dogana, porti, agjencia e mjedisit, IKMT-ja, bazohen mbi dokumenta. T'ju jap një shembull të thjeshtë. Shkurt lutem sepse kam dhe pyetjen e fundit dhe ju keni një takim dhe duhet ikni. Dua t'ju jap një shembull të thjeshtë për ju dhe për publikun. Keni patent ju? Po. Po. Fakti që ju keni patent dhe keni marrë mbasi keni kaluar testin, keni kaluar provimin e merrat. Patenta juaj është e ligjshme, sepse ju keni respektuar dhe keni kaluar gjithë dokumentacionin e detyrueshëm për këtë punë. Por fakti që ju keni një patent, nuk ju jep juve të drejtën të merrni çdo lloj makine, të mos keni leje qarkullimit të makinës, të mos keni dokumentin e kolaudimit të makinës, të mos keni paguar taksën e qarkullimit. Dhe aq më pak, nuk ju jep juve të drejtën që të kaloni kufirin pa një leje qarkullimi ndërkombëtare. Dakor? Polici kur ju ndalon sepse keni shkelur, jeni futur me të kuqe, keni kaluar shpejtësinë, nuk ju kërkon vetëm patentën. Dhe fakti ju që ju keni shkelur kodin rrugor, nuk do të thotë që patenta juaj është e paligjshme. As nuk do të thotë që drejtori, drejtorisë së transporteve ju ka dhënë juve një patentë të paligjshme. Për t'ju kthyer pak përgjigjen atë që më thatë pak më parë, ju keni firmosur, po, kam firmosur një licencë që ka kaluar të gjitha hallkat të gjitha hallkat e ekspertëve të mjedisit që ma sjellin mua licencën, që thonë, ky i ka plotësuar gjithat, por kjo licencë nuk t'i jep ty të drejtën të bësh një transport paligjshëm. Polici të kërkon të gjithë dokumentat dhe madje po të kapi polici në Itali, do të kërkoj dhe lejen e qarkullimit ndërkombëtar. Të gjitha këto shkelje që ju eventualisht, hipotetikisht mund bëni, nuk ja u bëjnë juve patentën të paligjshme. Ju bëjnë juve një shkelës të një pjese të rregullave që duhet keni për transport. Shumë faleminderit për intervistën. Kemi qenë për rreth mbi 60 minuta në fakt, në intervista e parë ndoshta që jepni pas sezonit, kaq e gjatë flas. E gjatë dhe kaq e thellë, po. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Faleminderit juve. Përfundon këtu pjesa e parë e emisionit, nderuar shikues, me ministren Kumbaro, publicitet, kthehemi pas pak.